Të ardhurat bruto në buxhetin e shtetit nga tatimi mbi vlerën e shtuar po rriten në mënyrë progresive. Të dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se në 4 mujor, tatimet dhe doganat kanë mbledhur 71.6 miliard lekë me një rritje prej 11.3% në raport me të njëjtën periudhë një viti më parë. Ndërsa vetëm për muajin prill, realizimi i ardhurave nga TVSH bruto regjistron një rritje prej 19.5% krahasimisht me prill 2023. Ajo që vjet re është se të ardhurat e mbledhura nga administratat tatimore, pra që tregojnë konsumin në vend, kanë pasur rritjen më të madhe me afro 23.2% në 4 mujor dhe 40% në muajin prill. E shprehur në vlerë janë 24.2 miliard lekë të arkëtuara për janar-prill me një kapërcim prej 4.6 miliard lekësh, një shifër kjo e cila përkthehet direkt në konsum të shtuar përgjatë kësaj kohe. Ky konsum vjen si pasojë uljes së çmimeve gjatë këtij viti, krahasuar me vitin 2023 kur inflacioni ishte në nivele ende të larta, gjë që i ka shtyrë qytetarët të rrisin konsumin. Ky konsum është i lidhur edhe me rritjen e pagave në administratë, por edhe në sektorin privat, gjë që i ka dhënë më shumë mundësi qytetarëve për të shpenzuar. Nga ana tjetër, pavarësisht bumit turistik të regjistruar vitin e kaluar, 2024 ka nisur edhe më mbar, duke kontribuar kështu në konsumin e përgjithshëm në vend. Të dhënat e Instat tregojnë se gjatë kësaj periudhe numri i turistëve të huaj që kanë vizituar vendin tonë është regjistruar në 2.3 milion, apo 38.2% më shumë se 2023-shi. Nga ana tjetër, pavarësisht vlerësimit të euros, edhe të ardhurat e TVSH-s nga doganat kanë shënuar rritje në 4 mujor me 6.1% për shkak të rritjes së volumit të importeve, duke u regjistruar në një total prej 47.4 miliard lekë. Përgjatë kësaj periudhe është rritur ndjeshëm edhe masa e rimbursimit të bizneseve nga qeveria, shifër e cila regjistrohet në afro 4.5 miliard lekë, por pavarësisht kësaj, TVSH Neto rezulton sërish në trend pozitiv dhe në rritje me 10.8% në raport me 2023-shin. Konkretisht në janar-prill 2024, TVSH-ja e arkëtuar neto arriti në 67 miliard lekë nga 60 miliard lekë që ishte në 4 mujorin 2023.